Për të shtuar një klas live te seksioni përmbajtja, klikoni butonin Shto dhe zgjidhni klas live. Do ju shfaqet një dritare me informacion mbi klasën live. Ky informacion është një udhëzim për mënyrën e krijimit dhe përdorimit të klasës live. Pasi ta keni lexuar me kujdes këtë informacion, klikoni butonin Kuptoj. Në emailin tuaj do ju ketë ardhur nga Zoomi një mesazh për aktivizimin dhe krijimin e llogarisë tuaj. Hapim emailin dhe klikojmë Activate your Zoom account. Klikoni Sign up with a password dhe plotësoni fushat bosh. Emri dhe mbiemri janë plotësuar automatikisht. Passwordi duhet të ketë kushtet më poshtë të plotësuara. Klikoni Continue dhe më pas klikoni mbi linkun e Personal Meeting URL. Në qoftë se nuk e keni të shkarkuar Zoomin në kompjuterin tuaj, klikoni Downloads Now. Pasi Zoomi të jetë shkarkuar në kompjuterin tuaj, klikoni mbi të për ta instaluar. Pasi Zoomi të jetë instaluar, ju mund të krijoni një takim të ri ose mund të skeduloni një takim me nxënësit tuaj. Tek llogaria në akademi.al, klikoni për javën në të cilën ju doni të zhvilloni një klas live, titullin e mësimit, përshkrimin, që jo domosdoshmërisht është i nevojshëm për të vendosur, datën e zhvillimit të mësimit, orën e fillimit, orën e mbarimit të klasës live, dhe klikoni Ruaj. Do ju shfaqet mesazhi që klasa live u shtua me sukses. Një mënyrë tjetër për të shtuar një klas live është tek kreu. Ju të klikoni butonin Krijo klas live dhe plotësoni të dhënat që ju kërkohen. Klasa live e krijuar do ju shfaqet te lista e detyrave të më poshtme. Dhe për të filluar klasën live, klikoni Fillo klasën live.